2 nën stacione në Himar dhe Dhërmi do të garantojnë furnizimin pa ndërprerje me energji elektrike gjatë sezonit turistik. Zona këto mjaft të frekuentuara gjatë sezonit të verës e që kanë shfaqur ndër vite probleme me furnizimin e energjisë elektrike. Administratori OSHE-s Ardian Çela së bashku me kreun e OST-s Ngjall Zeqaj inspektuan mbarvajtjen e punimeve. Kemi nisur dhe jemi në përfundim, brenda 10 ditësh përfundon linja e re 35 kV që niset nga Himara në drejtim të Dhërmiut, një investim për 250 milion lekë të reja nga ana e kompanisë. Përfundon ristrukturimi i fiderit që niset përsëri nga Himara në drejtim të Jalës dhe brenda fundit të muajit maj do të niset montimi i nën stacionit të ri mobile, i cili do të përballojë gjithë fluksin e ngarkesave për sezonin turistik dhe gjatë gjithë periudhës deri një vit sa të mbarojë ky nën stacion. Sot këtu jemi për të inspektuar vazhdimsinë e punimeve të linjës 110 e cila do të furnizojë këto 2 nën stacione. Janë rreth 1,5 milion euro të tjera investime që kanë nisur për qytetin e Vlorës. Nuk të këtë probleme do të jetë nga, po të themi, nga vitet më të mira besoj të furnizimit me energji elektrike. Investimi që ne do bëjmë është definitiv që të bëjnë operatorët e sistemit të transmetimit, ka të bëjmë me ndërtimin e stacionit në Himar, 110-35-20 kV dhe në stacionit në Orikum, sepse edhe pjesa e Orikumit ka shumë probleme me furnizimin, do të bëhet në stacion i ri. Administratori Çela theksoi se zgjidhja përfundimtare e cilësisë së furnizimit me energji elektrike për zonën e jugut do të jetë viti 2017. Për këtë, tha ai, është menduar nisja e investimeve në muajin shtator në bashkëpunim me Kooperacionin Italian për shtrirjen e rrjetit 20 kV për zonën e Himarës, Çeparoj dhe Palasës. Nga viti 2017 këtu do të jetë një zonë model dhe brenda gjithë standardeve. Qytetarët do të furnizohen cilësisht me energjinë elektrike. I pyetur për aksionin ndaj bizneseve debitore të kompanisë që ushtrojnë aktivitetin e tyre gjatë sezonit turistik në zonat bregdetare, Çela deklaroi se ky aksion do të vijojë.